Çfarë po ndodh? Pse SPA kërkon dokumentat e këtyr tenderave dhe gjithçka dhe kjo gjë ka depozituar sot, çfarë po ndodh? Atëherë, nevoja për votim në elektronik, numrim elektronik në njësi nr. 10, si dhe identifikim elektronik në gjithë vendin, ishte produkti i një marrëveshje politike në moment fundit para zgjedhjeve të vitit 2021, si një kërkesë e opozitës që kërkonte garanci. Dhe në këto kushte, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ju desh të merrte formulën më të shpejtë që garantonte sjelljen e këtyre pajisjeve në Shqipëri. Gjithsesi, janë bërë dy tendera, i ka fituar njëta kompani. Fakt është që do të ishte ndoshta më e pranueshme për të gjithë, po të edhe opinionin që të kishte një tenderim të hapur siç bëhet për çdo proces tjetër, por ligji njeh edhe negocimin e drejtpërdrejtë me publikim pa publikim dhe pa shpallje. Dhe në këtë rast Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në një kohë të shkurtër që kishte në atë kohë në dispozicion, ka thirrur 22 kompani, një shqiptar dhe 21 të huaja për të sjell oferta ekonomike dhe duke i pyetur nëse ishin të gatshëm të sillnin në Shqipëri për një kohë kaq të shkurtër këto pajisje dhe për të instaluar për të bërë gati për zgjedhjet e prillit. Dhe nga 22 kompani që u thirrën, u ftuan nga QQZ-ja për të sillur oferta ekonomike, vetëm 6 erdhën dhe morën pjesë në proces, nga të cilat kur u than kemi kaq kohë dhe kaq para, vetëm Smartmatic dha një ofertë ekonomike. Në proces të dyja palët, dhe Partia Socialiste dhe Partia Demokratike kanë pat dy ekspert teknik, të cilët kanë dhënë dakordsi që ju pëlqente kompania Smartmatic, sepse procesi zgjedhor nuk është thjesht të bëjmë një gjë mirë dhe lirë. Procesi zgjedhor është të bëjmë një gjë edhe të besueshme për palët. Si PS-ja, si PD-ja, përmes ekspertëve teknik që kanë patur në KQZ, në atë kohë kanë dhënë dakordsinë që Smartmatic ishte një kompani jo vetëm e gatshme për të marrë pjesë në proces, por edhe një kompani e besueshme nga dyja palët. Smartmatic është e përdorur më herët nga Partia Socialiste, ishte testuar në zgjedhjet e partisë të brendshme për të përdorur. Njëkohësisht Smartmatic është një kompani holandeze që zhvillon edhe zgjedhjet elektronike, votim elektronik dhe numërim elektronik në Amerikë. Pra shumë e madhe për ta korruptuar ne në Shqipëri. Atëherë pse SPAK-u? Pra, në këtë rast si po flasim, nuk kemi asnjë ankesë nga partitë politike që kanë marrë pjesë në proces. E thashë, të dyja kanë dhënë dakordsinë. Ka patur një ankesë të disa portaleve mediatike që kanë bërë denoncim në SPAK. Është një portal mediatik që ka bërë një ankesë në SPAK. Nuk ka asnjë ankesë nga palët në proces. Ata mësh ka një palë në proces që thotë që fatura e ose ky proces identifikimi elektronik dhe votimi dhe numrimi elektronik në 2021 na kanë kushtuar shumë më shtrenjtë se ç'mund të kushtonte në Amerikë apo në një vend tjetër po ishte bërë me të njëjtat numër pajisjesh. A ka paguar në Shqipëri, ka marr Smartmatic në Shqipëri më shumë para se ç'ka marr kur këto pajisje ka qenë në Amerikë apo në vende të tjera? Kjo ngelet për të parë nga hetimi. Jemi në fazën kur QQZ-ja brenda 2 ditësh i ka përcjell dokumentet e duhur SPAK-ut për të verifikuar nëse ka apo jo shkelje. Por do ta them që për sa kohë nuk ka patur ankesa me spalve, kjo do të thotë që s'ka patur faturë të kripur. Pikërisht, pra. Dua të them kjo nuk komprometon procesin zgjedhor. Jo, të jam Sepse pikërisht procesi zgjedhor ndonjëherë është më e rëndësishme të garantohet besimi se sa të shikojmë ana vlen më pak procesi. Tu nuk jam dakord me të, sepse në fund-fundit janë taksat tona dhe gjithmonë ne duhet ngrenë zërin, përsa kur taksat tona shpenzohen në mënyrë të pakontrolluar, është e drejta jonë që të jemi të raportuar pse paguajmë kaq shumë. Okej, më mirë vijojmë në mënyrën tradicionale të votimit dhe e ruajmë një moment tjetër, sesa të jenë dy parti politike që të vendosin si do harxhohen taksat tona dhe të abuzojnë me to. Por flas për forcat politike. Patjetër,